Festivali ndërkombëtar i instrumenteve të tungjit do të mbahet për herë të parë në Shqipëri. Ky event i drejtuar nga Andrea Canaj do të përmbledh disa aktivitete. Në hollin e Teatrit të Operas dhe Baletit, ku do të performojnë instrumentistët, do të çelët edhe një ekspozitë e veçantë me instrumente të traditës shqiptare nga Ermal Sela. Ekspozita do të qëndrojë e hapur përgjatë ditëve të festivalit prej orës 11 deri më 13. Isak Sheu, kompozitor i këtij festivali, rrëfen disa nga detajet. Kishte ardhur momenti që edhe instrumentat të tungjit zinin vendin e tyre në gjithë këtë hapësirë të muzikës shqiptare. Do të theksoja që bashkëpunimi edhe me instrumentistët e Prishtinës është shumë i frytshëm. Domthonë këtu është kuinteti i tungjit i Prishtinës që janë përfaqësuesit më të denjë të këtij lloji në Prishtinë, në Kosovë. Është organizuar shumë mirë sepse është në bashkëpunim si me Teatrin e Operas, ku prodhohet muzika, si me atë Fakultetin e Muzikës së Universitetit të Arteve, ku rritet është fidanishtja e artistëve të rinj. Në festivalin e instrumenteve të tungjit marrin pjesë formacionet e Pristina Brass dhe Albania National Brass. Koncerte do të ketë edhe në ditët në vijim, më 18 dhe 19 maj 2016, ora 20:00 në Akademinë e Arteve në Tiranë. Me këtë rast, instrumentistë të njohur nga bota do të zhvillojnë edhe një masterclass me studentë të Akademisë së Arteve prej datës 17 deri më 21 maj.